Rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues dhe do të vazhdojmë të flasim tutje me dy mysafirë që i kam këtu nga Ministria e Punëve të Brendshme për një projekt që është lancuar këto ditë dhe është i pari në botë apo jo në rajon po edhe në botë për faktin se do të fillojë të aplikohet shumë shpejt. Është fjala për patent të shoferët mobil, elektronik, digital, si doni quajnë, por pak a shumë edhe pe kuptojmë se për çfarë është ideja. Jam këtu me dy mysafirë që do të na shpjegojnë shumë më tepër edhe rreth idesë, por edhe rreth mënyrës se si do të funksionojë kjo dhe kush pak a shumë do të jetë i obliguar ta ketë këtë patentin mobil. Është Kastriot Muqolli, këshilltari i Ministrit të Punëve të Brendshme, mirëmëngjes ministër. Dhe Abedin Mehmeti, drejtor i Departamentit të Prodhimit të Dokumenteve, mirëmëngjes ministër. Mirëmëngjes, mirë. Është me shumë kurrësi kjo, sigurisht se e pash edhe në momentin kur është lancuar edhe si ide dhe kur u bë publik lajmi gjithandej nëpër portale, nëpër rrjetet sociale u komentua shumë, edhe për faktin se ishte diçka shumë e re, diçka për çka nuk kishim dëgjuar më herët apo jo. Pse e bët ju? Është vërtet këtë vikend ka pas shumë pyetje për qytetarëve se çush ka më funksionu, çka ka më ndodh. Fillimi ka qenë kështu, ideja e Ministrisë Punëve të Brendshme ka qenë për shkak se në Kosovë ndikon 1 milion përdorus të internetit në telefona mobil. Kemi mbulueshmëri të internetit thujse në 95% të territorit të Kosovës, përdoret interneti 3G, 4G, edhe ka bashkëpunim me kompaninë gjermane Veridos kemi lancuar të premten patent shoferin mobil. Patent shoferin mobil, ideja është inovacion, është e para në botë. Kosova është e para në botë që në fillim të prillit veç ka me startu me patent shoferin mobil, për shkak se jemi dikun me 20 usera të brendshëm duke testuar dhe me dikun me 3 prill do të fillojmë për të gjithë qytetarët e Kosovës. Vlen të theksohet se Ministria e Punëve të Brendshme bashkëpunim me kompaninë gjermane, kompani e cila 40% të aksioneve ka shteti gjerman. Kjo nuk ka pas kosto për ministrinë, për shkak se është kontrata e vitit 2016, ku kanë filluar të testohen disa databaza të reja, disa sisteme të reja, dhe kjo është si bonus për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Nuk ka pas kosto për këtë inovacion, themi ashtu, por brenda këtij muaji do të kalojmë një kosto shumë të vogël për qytetarët të cilët dëshirojnë ta kenë në telefonin e tyre mobil patentin digital. Po si u bë që neve të parëve në botë na rënë ndërmend diçka e tillë? Po kështu, Kosova një vend i vogël me rini të madhe, me shumë tri inovativ, bashkëpunim me kompaninë gjermane kemi pasur që është një mundësi shumë e mirë me testu dhe me fillu me një diçka që nuk e ka kërkush në botë. Ideja ishte jone e kompanisë gjermane? Bashkëpunim ka qenë me kompaninë gjermane, edhe kemi fillu, i keni bo ato matjet fizibilitetit, edhe është pa që Kosova ka shumë të lehtë ta bëj këtë, siç e thashë 1 milion përdorues të internetit në telefon, edhe është mirë patent shoferin ta kemi edhe në telefon. Edhe vendi ju shumë i madh, e bën kjo në praktik? Po, se kjo do vlen vetëm për Kosovë, nuk vlen jashtë Kosovës. Çka vlen të cekës që ky aplikacioni RKS Mobile ID, i cili për momentin mund të shkarkohet vetëm në Play Store, domethënë vetëm për përdoruesit e sistemit operativ Android, shumë shpejt do të jetë edhe për përdoruesit e iPhone-ave dhe shpresojmë që edhe në gjuhën shqipe të jetë. Ka mundësinë të inkorporohet edhe letërnjoftimi mobil, po kjo do të jetë për të ardhmen. Domethënë mund ta keni një aplikacion ku në atë aplikacion e kemi edhe lejen patent shoferin, edhe kemi letërnjoftimin. Domethënë është një hap kogja i madh në digitalizimin e administratës sot. A flasim pak më konkretisht edhe zoti Mehmeti se si do të funksionojë kjo, si ne do t'ja tregojmë atij policit në rrugë këtë patent shoferin mobil digital. Edhe nuk kemi kështu arsye, më thonë, e kemi harruar shtëpi apo, edhe nëse nuk kemi të pajisur me patent shofer, edhe do të jetë një kujdes shumë i madh, po besoj. Fillimisht kisha dashur me ju përgjigj disa, domethënë, ose më dhon disa detaje që kishin qenë nevojshme për qytetarët tonë. Më njoftu që procedurat për pajisje me patent shofer nuk do të ndryshojnë. Domethënë patent shoferi aktual do të jetë valid. Pajisja me patent shofer mobil do të jetë vullnetare, domethënë vetëm për ata qytetarë që kanë interes ose shprehin interes që ta kenë patent të shoferin e tyre në mobil. Kjo ka ardhur si rrjedhoj se Kosova edhe në të kaluarën në vitin 2013 ka prezantuar një sistem të sigurisë lartë në letërnjoftima dhe në pasaporta për herë të parë edhe atëherë në Supplemental Access Control, që i thëmë një protokoll i veçantë që është i zbatuar në dokumentet tona.
Unë kisha shfrytzuar rastin tash mi falenderoj edhe teknikët e kompanisë Veritas dhe teknikët e Departamentit Prodhim Dokument që kanë punuar për një kohë gjatë për këtë zgjidhje, që e bën Kosovën të hyjë në radhën e vendeve si Estonia, Norvegjia dhe Danimarka dhe disa vende që kanë shërbime elektronike të avancuara. Për me pas më të qartë edhe me shpjegu se kush mund të jetë poseduesi i këtij patent shoferi, do të përmendim që qytetarët do të shkojnë në qendrat e regjistrimit që i quajmë dhe të kërkojnë atë activation code. Activation code është kodi që do të mundëson krijimin e QR kodit, i cili do të gjenerohet në aplikacionin ose në telefonin tuaj. Pas gjenerimit të këtij kodi, i cili do të jetë i mundur vetëm pas kryesës së një pagese, taksa do të jetë fillimisht simbolike. A e dim sa? Po diskutohet ende shumë, apo? Po do të jetë taksë shumë simbolike, jemi duke tentuar që simbolike sa mund të jetë, nga sa deri sa? Jemi duke tentuar që muajin e parë të jetë pa pagesë. Muaji i parë të jetë pa pagesë për ata të parë që dojnë të pas 12 modët njerëz e besoj që po, për shkak se është diçka interesante dhe e re që po bëhet në botë. Po a do të jetë në gjithë Kosovën, gjithë Kosovën do të mund të marrin. Në tërë Kosovën do të jetë i mundur shërbimi dhe duke i falënderuar qytetarët që kanë shprehur interesim, për shkak se vetëm ditën e parë më shumë se 1000 qytetarë kanë tentuar ose kanë shkarkuar aplikacionin RTK Mobile ID. Mi njoftu që në të gjithë telefonat me Google Play Store versioni 5.0 e lartë do të jetë i mundur dhe në Android versioni iOS X 9 e lartë. Që i bje për ta thjeshtu ata që nuk marrin vesh shumë nga teknologjia. Çfarë telefoni duhet jetë? Nga iPhone 4 e tuti. E Samsung? 3 e tuti. 3 e tuti, shumë mirë. Gjithashtu, na do të më përmend që përdorimi primar do të jetë verifikimi, si quhet në gjuhën e IT peer-to-peer, do të thonë personi tek personi, në rastet kur dëshirojmë të verifikohet patent shoferi nga një mobil në tjetri, për shembull tek vendet ku mund të jepet një ker rent, ose në rastin e dytë, të verifikimi zbatues të ligjit, do ta kenë mundësinë që nëpërmes shtesë në aplikacion, do ta kenë një aplikacion për verifikues, i cili do të bëjë verifikimin e qytetarit në afatin prej 3 sekonda. Ata që ngjojnë me motrën, me vllahun që kanë shfrytzuar patent shoferin e motrës së vllau, duhet ta marrin tash edhe telefonin, apo? Jo, çka është e rëndësishme ky patent shofer vlen njëjtë si patent shoferi fizik. Domethënë është nëse ke njërin nuk është domosdoshmë ta kesh edhe tjetrin. Nëse e ke patent shoferin në telefonin mobil, nuk do të thonë që duhet gjithçysh me pas edhe patent shoferin fizik. Çka është e rëndësishme është që është i sigurt, dhënat e përdoruesit ruhen me një sistem shumë të avancuar, nuk ka kod gjeolokuz, domethënë nuk shteti nuk e din kush e ka ku je përmes këtij aplikacioni, domethënë nuk mund me të përcjell, domethënë ne ruajm privatësinë e përdoruesit. Edhe çka është e rëndësishme është shumë i sigurt për dhënat, qendra agjencioni jon për regjistrim civilve që është në nivel kogja të avancuar me këtë aspekt rrugje në dhënave, edhe nuk do të ketë probleme të kjo puna e sigurisë dhe privatësisë. E poshtë është edhe një tash patent shofer i ri apo jo? Po. Si është puna e tij? Tash duhet t'i ndrojmë ne patent shoferët? Nëse duam ta kemi këtë aplikacion? A mund ta tregojmë? Po. Prej të A është reale kjo? Jo. Mostër. Mos t'i tregojmë më atë dikujt. Jo, është vetëm mostër. Prej të ejtit, prej 1 marsit do të fillojmë me lëshimin e patent shoferave fizik me dizajnin e ri, pra me këtë dizajnin që veç ju po e tregoni. Nuk është e detyrueshme të ndrohen patent shoferat e vjetër, por është një nivel më i lartë i sigurisë, është një dizajn më i bukur. Çka vlen të theksohet te kjo ka pas shumë pyetje këto ditë rreth njohjes së patent shoferit të Kosovës nëpër vendet e Evropës. Është e vërtetë se shumë vendet e Evropës nuk e njohin patent shoferin ton. Ministri Sefaj vetëm e ka kriju një grup dhe kemi fillu kontaktet së pari me ambasadat tona këto, pastaj edhe me Ministritë përkatëse në shtetet e ndryshme dhe do të kemi besoj shumë shpejt rezultate që patent shoferi i Kosovës të njihet ose të lejohet të përkthehet në shtetet ku kemi diasporë, sidomos në Gjermani, Itali, Austri dhe në shtetet tjera. Gjithashtu të njëjtën do të fillojmë edhe me patent shoferin profesional. Ky patent shofer do të jetë për shoferët profesional.
ata që vëzisin autobusa, që janë të taksi, po sidomos ata që kanë punë jashtë Kosovës, për shkak se shpesh ndodh të kemë probleme prej policisë të vendeve të ndryshme, dhe me këtë, me patent shoferin profesional, do me thonë një shofer profesional. Dhe ai patent shofer njët? Nuk do të jetë probleme njoje? Është, do më vlen për shoferin autobusit për marrë shambull, është një dëshmi që ai është shofer profesional, por ku kanë ngecë pak të Ministria Infrastrukturës derisa të përfundojnë modulet e testimit, se për ata persona që dëshirojnë të ta kemë patent shoferin profesional, do t'jetë një test i veçantë, jo testi njëjtë si ka qenë deri më tani. Unë kisha pas me shtu vetëm sa përket sigurisë aplikacionit MDL, do Mobile Driving License, se verifikimi i të dhëna nga patent shoferi bëhet nëpërmes leximit të QR kodit, ndërsa të dhënat merren nga sistemi në prapavi ose background i cili do të siguron siguri maksimale të dhënave. Po ashtu do të përmend që jemi duke planifikuar që gjatë përdorimit ose verifikimit të identitetit të qytetarit të kemi mundësi edhe identifikimin e pikëve për shkeljet e mundshme që bëhen nga qytetarët ose gjoba brenda atij aplikacionit të jenë? Brenda aplikacionit. Po ashtu do të përmendur që aplikacioni ose patent shoferi mobil është në pajtueshmëri me standardin ISO IEC 13013, i cili parasheh masat e sigurisë dhe do të jetë kompatibil për të gjitha dokumentet e ardhshme që planifikohen të përfshirë në këtë aplikacion. Këtë po them për shkak se në aplikacion është i mundur që përveç patent shoferit të shtohet edhe letërnjostimi ose libreza, kartela mjekësore ose në tarmen nëse... Të na digitalizohen gjitha dokumentet, apo jo, dhe në telefon të kemi gjitha... Të kemi një kulet në telefon. Një kulet në telefon. Po, sharojnë edhe pak ma shumë, se i kemi dy telefona aty, se si do të aktualisht nuk mundu për shkak të lidhjes me internet. Nuk kemi lidhje me internet, po ta sharojmë kështu, thjesht ta bëjmë sa më të kapshme për publikun. Do të thonë, polici duhet ta ketë, si mund ta verifikojë? Ne e kemi telefonin mobil, e kemi aplikacionin në telefon dhe ja tregojmë policit. Si e verifikojnë? Është i mundshëm dy format të verifikimit. E para është që qytetari në telefonin e tij ta ketë aplikacionin dhe të tregon tek polici QR kodin. Në atë kohë kur e tregon QR kodin, polici do ta prek, domethënë tastin start ose verify, edhe do të dhënat nga ai QR kod do të lexohen dhe do të thirret sistemin e përpavi, i cili do të shet gjitha dhënat bashkë me foto dhe dhënat personale kategoritë. Çfarë pajisje ka polici në atë kohë? Edhe polici do të ketë ose telefon të mençur ose tablet. Një telefon të tij personal apo Jo, telefoni zyrtar. Telefoni zyrtar që do ta përdor për këtë nevojë. Mundësia tjetër është që edhe nga patent shoferi i arshëm, që është QR kodi, do të kenë mundësi që edhe nga këtu të lexohen. Në njëta dhëna, domethënë, ky QR kod do të jetë në telefon. Mirë po edhe fizikisht do të jetë i mundur leximi i patent shoferit mobil. Të dhënat e njëjta do të paraqiten. Dy forma domethënë kemi nga kartela edhe nga aplikacioni në telefonin tuaj. Është shumë i thjeshtë. Edhe merr pak kohë apo deri 3 sekonda bëhet verifikimi i të dhënave të përdoruesit ose të vozicit. Po, a mund të kemi arsyetime nuk ka internet polici ose personi që ka aplikacionin? Siç e përmendi këshilltari, domethënë Kosova ka një mbrojtësi rreth 97% me 3G dhe 4G, dhe të gjithë qytetarët që veç e përdorin telefonin mobil, që në Kosovë është... Po mund t'i skadojnë në atë moment, për shembull. Duhet ta ketë patent shoferin fizik. Duhet ta ketë patent shoferin fizik. E din që nuk ka me pas bateri në telefon për marrëm shembull. Nuk detyrimisht duhet ta ketë patent shoferin fizik. Por, i thashë më herët, patent shoferi mobil vlen njëjtë, është me udhëzim administrativ, nëse veç dikush priton me pas shumë dokumenta me veti, është e mirë me pas telefon edhe nëse ndalë policia shumë letë verifikohesh edhe shumë letë legjitimohesh me fjalë tjetër. Po patent shoferi fizik që se na duhet edhe për shkak të televizjeve që mund t'i bëjmë jashtë territorit të Kosovës. Jashtë territorit po duhet patent shoferi fizik, për shkak kjo po shpresojmë që edhe vendet tjera të rajonit dhe të Evropës do të fillojnë me implementimin e patent shoferit mobil dhe në atë rast mund të po duhet të ketë ndërlidhje mandej edhe mes shtetit sigurisht. Do të ketë ndërlidhje shumë më e lehtë të bëhet ndërlidhja për patent shoferave mobil. Edhe verifikimi që s'ka. Shumë më e lehtë.
Po sërim shtesë se që vetëm qytetarë që kam patent shofer fizik, mund pajisë me patent shofer mobil. Këtë do të kemi të qartë. Mos e instalojnë aplikacionin. Mund të instalojnë aplikacionin, por kodin kur shkojnë në qendra të regjistrimit nuk do të mund ta marrin. Po ju thotë që nga prilli, domethënë pavarësisht për një muaj e pak ditë do ta kemi të gatshëm, si më thonë, edhe në praktikë aplikacionin. Kisha pas dëshirë me përmend. Edhe po do t'ju pyes, cilat mendoni se mund të jenë sfidat që do të dalin në realizimin e këtij projekti, këtij plani? Duke pas parasysh që është projekt i ri, ne kemi menduar edhe sfidat që do të paraqiten. Ky muaj do të përdoret si muaj i avancimit të gjitha sistemeve të IT-s, trajnimit të stafit të IT-s dhe të policisë për përdoris dhe njëkohësisht do të përgatitemi edhe do të bëjmë disa testime të nevojshme për shfrytëzimin e aplikacionit me të gjitha elementet ose detajet që ne kemi planifikuar që të ketë. Sa i ka kushtuar buxhetit Kosovës gjithë ky e thatë që është një donacion apo jo edhe nga nga bashkëpunimi që është organizuar me kompaninë verido secila prodhon dokumentet tona, domethënë pasaportat, letër njoftimat dhe patent shoferat, ka qenë një bonus për aplikacionin, po ne duhet për aplikacionin, po jo, po vetëm kemi mbetur ta vendosim një kosto për qytetarët të cilët dëshirojnë ta kenë në telefonin e tyre. Policia e Kosovës për shembull duhet të marrë ato pajisjet që kanë një kosto, nuk e di çfarë kosto mund të jetë ajo. E keni bërë një kalkulim? Tabletat, ne sa kemi informacion tani me policia vetëm janë pajisur me tablet për nevojat e tyre të shfrytëzimit të sistemet të tyre të sigurisë. Ne duhet me pas parasysh që Kosova është me fat, që është një zgjedh si vend që mundet ma letë mu implementu. Këtu janë disa faktorë që përmendi këshilltari, rinia, dhe më thonë mosha shumë e re e popullatës, shfrytëzimi ose përdorimi shumë i madh i internetit, e sidomos shfrytëzimi i internetit në telefona mobil, ka bërë që edhe bashkëpunimi, mirë po edhe propozimi për me zgjedh Kosovën si vend që do të ketë sukses, që edhe ne besojmë, ka qenë i qelluar. Gjithashtu të kemi parasysh që Kosova me një popullat të re është duke shkuar, krahasuar sa për këtë dokumenteve dhe shërbimeve, krahasuar me vendet që përmendëm të Bashkimit Evropian që janë më zhvillore. A mendoni që do të merret model ky rasti i Kosovës? Unë e pash vetëm sa për shtesë, e tham që ka pasur një mbulueshmëri shumë të madhe nga mediat dhe një komentim shumë të gjerë edhe në rrjetet sociale nga qytetarët. Por e pash që kishte edhe media ndërkombëtare që kanë shkruar për këtë projekt. Në Zvicër për shembull, edhe në Gjermani gjithashtu. Ka pas bile edhe komentues në ato media ndërkombëtare kanë qenë që Kosova një vend i vogël ka arrit me implementu një patent shofer. Kështu që më në fund po përmendim edhe për diçka të mirë edhe në media ndërkombëtare. Çka kisha kërkuar se ku pa komentet e qytetarëve janë shumë na ndihmojnë shumë në avancimin edhe më shumë të këtij sistemi. Të marrim shembull secili që e shkarkon në aplikacionin në Play Store ose në App Store, është mirë të pas përdorimit të komentoj për shkak se ne bazë aty në komenteve dhe në bazë së bashku me teknikët tonë do të mund të avancojmë më shumë në sistemi. Do të thonë komentet e qytetarëve janë shumë nevojshme në këtë rast që të avancohet edhe më shumë sistemi. Për të metat që ata mund të vrijnë gjatë. Se secili mund të vrijnë të metat që po shpresojmë që qytetarët kanë me prit mirë edhe ato vrejtje që i kanë është mirë t'i adresojnë. Është lehtë rrjetet sociale, po prapë edhe secili aplikacion e ka mundësinë kur të shkarkohet edhe të është pjesa e komunës. Po si modela mendon se mund të merret edhe nga vende të tjera ky rasti i Kosovës apo secili do ta bëj, si më thon, të vetin? Po tash vendet që kanë kontratë ideja që vendet që kanë kontratë besoj me kompaninë e njëjtë që kemi edhe na kompaninë gjermane mund ta implementojnë përafërsisht të njëjtin, por vetëm kanë filluar dhe ftesat në organizata të ndryshme, në evente të ndryshme ku Kosova është ftuar të ta prezantojë një arritje në këtë botën e inovacionit, mund të them ashtu. Vetëm me përmend që mundësia e ndryshimit dhënës ose falsifikimit dhënës tani do të jetë zero. Për shkak se të dhënat që do të shfaqen në kompjuter ose në aplikacionin e politit ose të verifikuesit do të jenë nga sistemi i sigurisë lartë në prapavi që nuk janë të mundura për mu ndryshu.
Edhe diçka po du ta shërojmë edhe pak më tepër se e përmendet, po të mos na mbetet pa sqaruar deri në detaje. Për njohjen e patent shoferit edhe në vende tjera jashtë Kosovës, edhe në vendet, si më thonë, ku po kanë problem qytetarët. Është fakt që në shumë shtetet e Evropës qytetarët tonë në diasporë kanë problem ta patent shoferin e Kosovës ta kthejnë në patent shoferin për shembull të Gjermanisë. Po nëse ne duam ta shtutojmë me këtë patent shoferin tonë aktual që e kemi, edhe të kalojmë qoftë nga Serbia, qoftë përmes Malit të Zi, Kroacia. Deri ku mund të shkojmë? Është deri në 6 muaj, disa vende edhe 1 vjet lejohet, por secili shtet i ka specifikat e veta. Por problemi është me qytetarët të cilët jetojnë në një shtet caktuar të Evropës dhe dëshirojnë patent shoferin ta ndrojnë dhe ta marrin patent shoferin në vendit përkatës ku jetojnë. Kemi filluar ceka dhe merë që është krijuar dhe një grup punues nga Ministri Sefaj, kemi filluar kontaktet me ambasadat në Kosovë, edhe shumë shpejt besoj që kemi pas rezultate konkrete prej disa shteteve kryesore ku kemi diasporë më të madhe. Thatë që janë 1000 shkarkime deri tash për afërsisht? Më shumë se 1000 vetëm në ditën e parë. Vetëm ditën e parë. Kështu që unë po besoj deri tash derisa na kanë shikuar në këtë intervistë dhe shumë të tjerë kanë shkarkuar. Flënza do të jetë një nga ta se pesho që vetëm e shkarkoj. Pozicia profesionale, po. Do t'ja jepni titullin pozicia profesionale, Flënzës. A mundet? Po, vetëm derisa të fillojnë testimet. Do t'na uzis neve, mëndej. Si të fillojnë testimet. Po, mundet. Po, ja, nuk po. Për aplikacione, po themi që ndoshta shkarkimi do të fillojnë edhe të bënë në masë shumë të madhe. Atëherë, po presim që të... Kërkojmë mirëkuptimin e qytetarëve, për shkak se deri me datën 3 prill kemi kryer procedurat që përmend pak më. Testet e fundit brenda ministrisë. Atëherë po presim që deri atëherë këto lëshimet, gabimet e vogla eventuale që janë vërejtur qoftë nga ju, qoftë nga qytetarët të përmirësohen dhe ta kemi nga fillimi prillit të patent shofer mobil, si më thonë, ta kemi të zbatueshëm edhe në praktikë apo jo. Edhe do të jetë diçka shumë interesante, po besoj, edhe përvojë interesante që do t'i kemi edhe me policën pasi. Se nuk e di nëse të gjithë policët do të jenë të gatshëm për ta përballuar edhe këtë. Ekipet caktuara trafiku do t'jenë të pajisur. E ceko dhe Abedini që ky muaj do t'jetë edhe të trajnohen edhe punonësit e qendrat të regjistrimit automjeteve, gjithashtu edhe do kemi bashkëpunim me policinë ku së bashku do t'i trajnojmë edhe policët të cilët do ta implementojnë në terren këtë aplikacion. Shumë faleminderit atëherë edhe një herë për prezencën edhe të ndroshë shikues. Unë uroj që ta shkarkoni këtë aplikacion fillimisht, të shihni se si po funksionon më pas edhe ta zbatoni sepse është diçka shumë praktike edhe shumë e lehtë dhe tani